pa diskutim, po unë do përpiqem të ta analizoj pak më imcisht. E gjithë kjo strategji, e gjithë kjo pik lidhje fillon me Aleksandr Vulinin. Dhe ajo roli i Dodikut është si pjesë e si drejtues i një i Republikës Srpska, i cili ka edhe përfaqësi politike, pra nuk është pjesë e strukturave të sigurisë. Dhe të gjithë këto individ, Vulini, i cili ka si mision pjesën diplomatike, takohet me Lavrovin, ulet me pjesëtarët e FSB-s, ulet me pjesëtarët e GRU-s, planizojnë planet, dhe Aleksandr Vulini, i cili është personi përgjegjës për implikimin e kësaj doktrine dhe për përgatitjen e kushteve për zbatimin e Ballkanit. Dhe në këtë këndvështrim, prandaj po e theksoj për herë dytë, duhet që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Departamenti i Shtetit dhe Bashkimi Evropian, pavarësisht se e kanë trashur këto kohë fundit, pra e kanë trashur zërin dhe e kanë rritur kërkesën së fundmi edhe Italia për dorëzimin e Milan Radojčićit, të gjithë këtyre strukturave kriminale, për shembull veriun e Kosovës, brigadat e veriut, mbrojtja civile, rojet e urës, lista serbska, grupi mjekroshat, pjesëtarët që kanë qenë pjesë e Wagnerit, por që vazhdojnë të funksionojnë brenda territorit të Kosovës, që të gjitha në bashkëpunim me BIA-n, Ministrinë e Brendshme dhe njësitë speciale kobra të Ministrisë së Brendshme.